Arsyeja ka qenë se unë përmes shoqatave dola nga lufta kum apliku për një lokacion në parkun e Drogodanit, për me bo një kiosk për familje, një restoran, edhe në qatë lokacion, këta më kanë premtu, sa u konë AKR-ja në pushtet, më ka premtu, më kanë çu në komunë, edhe ma kanë urue, po kur ardh LDK-ja në pushtet, këta më kanë lonë non-stop projektin proces, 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 proces. Edhe tani në fund, i kanë thirrë kryetarin e shoqatës, Naser Pacollin, edhe i kanë thënë që nuk lejohet këtu për shkak që popullatës aty, e që s'lejohet më ndërtue. Po tash qatë lokacion temin, kusherini jam i njëjti, që e kam kusheri, unë e kum çu vetë aty, i kum, i kum tregu që jem tu e prit proces. Po ma kanë anulue, të këshyrim që po bëhet zgjidhja, atina ja kanë leju me të njofshëm, a ka pas njerëz, a ka dhënë para, qysh është puna, ai e din, edhe vjet unë kum fol, kur e kena pas përvjetorin me përparimin në komunë, ja kum shpreh që të farë që më kanë bo, më ka thonë që e ki atë përfaqësuesin Sylen, Syl Vitin, edhe me të konsultohesh, edhe vjen deri te ai punën që më ma bo zgjidhjen, bënë një lokacion tjetër. E kum bo në park qytetit lokacionin, kum pagu domethonë projekt, edhe kurgjo hiç, veç rrena, rrena, rrena. Këtu te varrezat e dëshmorëve po vinë veç sa për kamera. Më duk që kishe po bojmë diçka për familje dëshmorëve, a kënenaj absolut kurgjo s'bojnë për neve hiç. Veç na rrejnë, na mashtrojnë. Unë që 4 vjet i kam dokumentacionin tregova edhe ma herët, i kam që kum apliku. Muje mja, mja u tregu përmes shoqatës, nuk im shku në aty veç rastisht. Domethonë çdo herë veç më kanë bërë rrafsh, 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 rrafsh. Shkon në komunë, nuk e marrin parasysh, edhe që kjo është. Po sot e ju thanë ndonjë gjë? Po, unë e nala që atje se kum pas plan mos me lanë të komunës me hik këtu hiç, se kam drejt. Sen mos pasha drejt, qëtu kam drejt, te vorri babës nuk e la. U më tha që rregullojmë diçka, po apet nuk po ju besoj, se jena mush që 20 e kusur vjet, veç rrena tyne, fjalë tyne, kurgjo hiç. S'bahet kurrfarë zgjidhje. Edhe qëtu ke arsyeja veç mos me lon me hi për qëta. Po, qëre, unë jam mësu për veti me rrena tyne, apo kupton? Edhe ma merr menja që ai nuk ka zgjidhje kurgjo hiç. Se aty ka veç njerëz të vet, edhe kurgjo tjetër. Edhe punë të veta.